Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku jemi bashkë sërish në emisionin shëndetësor Hipokrati. Sot do të fillojmë një serial temash dermatologjike. Do të flasim për problemet e lëkurës, do të flasim në temën e ardhshme për dermoestetikën, po gjithashtu do të kemi edhe një temë tjetër dedikuar kirurgjisë plastike. Për të folur sot lidhur me problemet e lëkurës, si është ndërtuar ajo rolin e saj, ne do të kemi të ftuar doktoresh Irina Savoj Orgaqi. Përshëndetje doktoresh, mirë se keni ardhur. Përshëndetje Oriela. Faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjeta. Doktoresh, duke qenë se lëkura është organi më i madh i trupit ton, si është ndërtuar ajo, cili është roli apo funksionet e lëkurës në trupin ton? Lëkura është vërtet organi më i madh i trupit ton, por njëkohësisht është edhe ai më i ekspozuari. Është pasaporta e parë me të cilën prezantohemi. Lëkura ka një sipërfaqe për afërsisht rreth 2 metra katror dhe një peshë rreth 4 kg, pra është vërtet organi më i madh. Lëkura është ndërtuar në bazën e disa shtresave. Le të themi dy janë ato kryesore, është shtresa sipërfaqësore ose epiderma, e cila është e përbërë nga një grumbull shtresa shqelizore, ku nuk kemi engjakun në këtë shtresë, por që përbëjnë atë barierën e parë mbrojtëse të lëkurës. Epiderma mbështetet në shtresën e dermës, që është shtresa e dytë, më e thellë e epidermës, e cila krijon një mbështetje shumë të mirë për epidermën. Derma është ajo pjesë që ndërtohet nga disa qeliza që ne i quajmë fibroblaste, kryesisht, por është ndërtuar njëkohësisht dhe pjesën më të madhe të saj përbëjnë fibrat e kolagenit dhe të elastinës, por më shumë fibrat e kolagenit. Çfarë është një lëkurë shëndetshme? Një lëkurë shëndetshme është një lëkurë e cila kryen shumë mirë funksionet e saj, pikë së pari. Dhe njëkohësisht është një patjetër një lëkurë që është edhe e bukur në pamje, e shëndetshme në kuptimin me shkëlqim, me vitalitet edhe me freski. Duke qenë se pisa e jashtme trupit ton, lëkura është organi më i sulmuar nga problematikat apo nga të ftohtët. Çfarë këshillë do t'i jepnit juve? Po, shumë e vërtet. Lëkura është e para që ekspozohet me temperaturat e ulta. Stina e dimrit është përbën një sfidë, le të themi, të vërtet për lëkurën, për arsye se ulja e temperaturës, por njëkohësisht prania e erës, shiut, tharja, apo krijimi i ulja e lagështisë në ajër, të gjitha këto përbëjnë probleme për lëkurën. Kështu që në këtë aspekt do të rekomandoja që të përdoren patjetër aksesorët mbrojtës për lëkurën kur ekspozohemi në ajrin e ftohtë, pra përdorimi i shallëve, i kapeleve, i dorashkave në mënyrë që lëkura të mos ekspozohet ndaj temperaturave të ftohta në mënyrë direkte. Njëkohësisht të kujdesemi edhe për temperaturat në ambientet e brendshme, sepse shpesh herë mbi ngrohja në ambientet e brendshme dhe tharja e ajrit nëpërmjet përdorimit të kondicionerëve na krijon një tharje akoma më të madhe të lëkurës dhe ulje të hidratimit. Kështu që të kujdesemi pak për temperaturat që të jenë konstante dhe jo shumë të nxehta në ambientet e brendshme dhe njëkohësisht nëse është e mundur të kemi edhe një matës lagështie në ambientet tona. Përdorimi pastaj i rregullt i kremrave hidratues gjatë kësaj stine është mendoj baza për një lëkurë të shëndetshme, jo vetëm për lëkurat problematike, por për çfarëdo lloj lëkure. Mendoj që duhet filluar ndryshimi i produkteve që përdorim në mënyrë të përditshme, që nga ndryshimi i larësve, pra gjatë stinës së dimrit sugjerojmë jo larës agresiv të fortë që bëjnë tharje të lëkurës, po larës që cilët kanë një bazë hidratuese. Dhe njëkohësisht është shumë i rëndësishëm që pas dushit, kur është edhe momenti kur uji largohet nga lëkura, avullon dhe largohet nga lëkura dhe mund të shoqërohet me tharje, është i rëndësishëm vendosja ose aplikimi i kremit hidratues jo vetëm në fytyrë, që është pjesa më e ekspozuar dhe ajo për cilën ne kujdesemi më shumë, por në të gjithë trupin. Pra vendosja e hidratuesit më njëherë pas dushit. Po, përveç pjesës ngacmimit nga problematikat apo nga ftohja e stinës, organi i lëkurës, si mund ta reflektoj problematikat e brendshme të njeriu, të shëndetit tonë? Pra sa e pasyron ajo, lëkura jonë, një problem të shëndetit tonë? Si mund ta reklamojmë të gjë? Po, gjatë stinës së dimrit, personat që vuajnë po flas nga sëmundje lëkure, pra do t'i kemi në dy grupe të mëdha, nga sëmundjet e lëkurës të tipit dermatite, ekzema, psoriaz, rozacea, një sër sëmundjesh lëkure acarohen ose agravohen gjatë periudhës së dimrit. Ndërkohë që një pjesë e sëmundjeve të brendshme, të tipit sëmundje që të nivelit hormonal, sëmundje endokrine, ku futen sidomos problemet e gjendrës tiroide, por edhe problemet të sistemit gastrointestinal,
probleme të mëlçisë dhe kjo futet në sistemin gastrointestinal, probleme të lidhura me veshkat apo të gjitha organet e tjera mund të reflektohen në lëkur me shenja nga më të ndryshmet. Është e vështirë që një person të diagnostikojë dhe të mendojë që një shfaqje në lëkur mund të jetë lidhur me një problem të brendshëm apo jo. Kjo është një gjë pak e vështirë që duhet ta, do të thonë pacienti që ka shenja në lëkurë nuk mund ta kuptojë nëse janë të lidhura thjesht me lëkurën apo me sëmundjet e brendshme. Por në këtë rast duhet të drejtohen tek mjeku dermatolog dhe nëse është e mundur bëhet një lloj balanci, le të themi, i të gjithë funksionit të organizmit. Po stresi sa ndikon në lëkurën? Stresi po, gjithmonë e më tepër tani sa po. Sa pasurohet ky problem në lëkurën? Ashtu sikurse në shëndetin total të organizmit, patjetër që pasurohet edhe në lëkurë. Qoftë në agravimin e disa patologjive, disa prej cilave i përmenda që agravohen edhe gjatë stinës së dimrit, një pjesë e tyre si psoriazis, rozacea, njëkohësisht aknet e adoleshentëve të acarohet mjaft nga stresi. Dermatiti seboroik, që është një tjetër sëmundje shpesh në këtë periudhë, acarohet edhe nga stresi. Stresi mundet që të krijojë probleme në lëkurë të tipit rash, pra thjesht skuqje, ose dhe puçra tek tuk, por mundet edhe të agravojë sëmundje që janë ekzistuese. Po me hidratim të lëkurës, çfarë duhet të kuptojmë ne, si ndodh ky proces? Me hidratim të lëkurës ne kuptojmë me fjalë të thjeshta mbajtjen e ujit në lëkurë, në pjesën e lëkurës. Me hidratim të lëkurës ne kuptojmë vendosjen e substancave të tilla, të cilat nuk lejojnë që uji të largohet nga lëkura, por ndihmojnë në mbajtjen e ujit brenda. Uji për lëkurën në shëndet. Shpeshherë shikojmë paralel, shikoj persona që më vijnë shpeshherë pacientë të cilët kanë lëkurë të ndyrshme dhe bëjnë akne dhe thotë, "Oh, nuk përdor hidratues sepse kam lëkurën e ndyrshme." Këto janë dy gjëra të ndryshme. Yndyra dhe uji janë dy gjëra të ndryshme. Sigurisht që lëkurat e ndyrshme patjetër që plaken më ngadalë dhe ndihmon, por hidratimi është diçka tjetër. Çdo lloj lëkure ka nevojë hidratimin. Po stria, çfarë janë? Unë si një nënë re, jam gjithmonë më shumë e interesuar lidhur me striat që krijohen. Është një nga problemet më të mëdha, më e mirë për t'i parandaluar apo për t'i trajtuar ato. Po. Mendoj që parandalimi do ishte më i rëndësishëm në këtë rast, duke qenë që striat janë një problem shumë i vështirë për të trajtuar. Stria është në fjalë të thjeshta çarjet e fibrave të lëkurës, duke krijuar një lëkurë atrofike, një lëkurë që nuk ka elasticitetin edhe atë shëndetin që ne diskutonim deri tani. Në fillim ato shfaqen në formën e ngjyrës së kuqe, e cila me kalimin e kohës zbehet dhe bëhet e bardhë. Duket sikur përmirësohet, por është e pamundur që një stri të largohet vetë, domethënë nëpërmjet proceseve natyrale të shërimit të lëkurës. Dhe sigurisht që është, duke qenë që është një problem i vështirë për tu trajtuar, ne gjithmonë synojmë që të edukojmë për kujdesjen, për parandalim, sidomos në periudhat e jetës, të cilat janë periudha risku për të krijuar stria. Dhe përmendim këtu që në periudhën e adoleshencës, ku ndryshimet e trupit janë të shpejta, rritja në gjatësi, shtimi dhe në pesh tek adoleshentët, por njëkohësisht edhe periudha tranzitore e ndryshimit të hormoneve e bëjnë lëkurën më të ndjeshme për të krijuar strie, sidomos në këtë periudhë të jetës, në zonën mbrapa gjunjve, në pjesën e brendshme të kofshëve, në pjesën e ijeve dhe të vitheve. Ndërkohë që një periudhë tjetër pasaj me shumë risk dhe që e dim të gjithë është periudha e shtatzanisë, ku qoftë hormonet, qoftë rritja e përmasave të barkut, dhe ulja e elasticitetit të lëkurës krijojnë predispozitë për formimin e strieve. Gjatë kësaj periudhe rekomandohet përdorimi i vajrave natyral, si për shembull vaji bajame, sidomos pas dushit, dhe njëkohësisht i kremrave apo stafat, të cilët janë në çdo farmaci mund të gjenden lehtë ose mund t'i marrin me përshkrimin e mjekut, të cilët janë për parandalimin e strieve dhe të përshtatshëm dhe pa dëme edhe për bebin sigurisht. Po. Dhe doja t'i kujtoja gratë shtatzana se shpesh herë ngelet aplikimi i kremit vetëm tek zona e barkut, ndërkohë që duhet patjetër të aplikohet edhe tek pjesa e ijeve, pra tek i gjithë perimetri i trungut. Njëkohësisht edhe tek gjiri, sepse edhe në gjim mund të krijohen strie me vaj bajame ose me krem antistrie, edhe gjithashtu edhe në pjesën e kofshëve më rrallë. Po çrregullimet më të zakonshme të lëkurës gjatë fëmijërisë, cilat janë ato? Çrregullimet më të zakonshme, mendoj që çrregullimi më i shpesh që shohim është dermatiti atopik. Pra është kjo në gjuhën e thjeshtë, në gjuhën popullore njihet edhe si rrjebull ose ekzem, mund ta quajmë. Është një lloj inflamacioni i lëkurës që duket në formën e skuqjes, tharjes, çarjeve të lëkurës që shoqërohet me kruarje. Nis zakonisht aty nga 2 mujori i parë jetës
dhe fillimisht fillon në pjesën e fytyrës, bebat që zakonisht kanë faqet e kuqe dhe të ashpra, ai janë shenjat e para të dermatitit atopik. Dhe çfarë duhet të përdorim? Duhet të fillojmë pikërisht përdorimin e kremrave për dermatit atopik, njëkohësisht edhe të larësve që ndihmojnë në hidratim të lëkurës. Parandalimi gjithmonë është më mirë, sepse kur shpeshherë kur fëmijët na vijnë në gjendje më të ndërlikuara, kur dermatiti është aq i acaruar sa mund të mbivendoset shpeshherë edhe infeksion nga stafilokoku, atëherë na duhet të përdorim substanca si antibiotik, kortizonik, dhe gjithmonë përdorimi kremrave hidratuese parandalon që fëmijët mos vijnë në këtë fazë tek mjeku dhe të mos përdorim preparate të cilat gjithsesi është e mira që të kufizohet. Por se si duhet të kujdesemi për lëkurën në kushtet e shtëpisë? Kur duhet të drejtohemi mjeku dermatolog? Të ndjekim gazetarin ton Armen Tire. Përshëndetje. Vetëm jam doktore Silvana, dermatologe, mund të ulani. Sa vjeç jeni? 22 vjeç. 22. Çfarë ju shqetëson? Kam një pjesë iritimi në këtë zonë dhe kam përdorur disa produkte, domethënë kozmetike, por jo një ilaç specifik, domethënë, dhe shoh që ka një periudhë që nuk po më zhduken. Sa kohë ka që ka filluar ky problem? Rreth një vit. Si filloi para një viti? Në fillim më vinte, domethënë, një ndjesi për të kruajtur, më pas shoh që më dolën dhe ka raste që më zhduken herë më kthehen. Por së fundmi nuk e kam vënë re shumë, domethënë, që më po më zhduken dhe më shoh që kam një pjesë të irrituar. Në rregull. Vendosemi te poltrona të shikoj pak më nga afër. Në letën zmadhuese, në pamje të parë, dallohet lëkura e yndyrosur me porët e zmadhuara, që tregon se yndyrosja e lëkurës është instaluar prej një kohe të gjatë. Gjithashtu shikojmë edhe element inflamator të skuqur dhe mund të kryejmë edhe disa teste të tjera të thjeshta për të konfirmuar këto që pam me sy të lirë dhe me lentën zmadhuese. Një prej këtyre ekzaminimeve është diaskopia. Me një xham ushtrojmë vitropresion në sipërfaqen e lëkurës. Kjo zakonisht kryhet për të parë element, për të parë ngjyrën e kuqe dhe për të diferencuar nëse kjo është si rezultat i eritemës, si zjerimi i tenëve të gjakut në sipërfaqet e lëkurës, apo si rezultat i ekstravazimit të gjakut në sipërfaqe. Kjo pasi na ndihmon për të orientuar në lidhje me patologjitë që ne shikojmë. Këto element që unë shikoj në vitropresion marrin ngjyrë të bardhë që tregojnë që janë element eritemopapuloz dhe jo ekstravazimi i gjakut. Gjithashtu, mund të kryejmë dhe një ekzaminim tjetër me llampën e udit për të diferencuar nëse kjo lëkurë e yndyrosur dhe e skuqur është vetëm akne apo nëse është edhe dermatit seboreik. Llampa e udit na vjen në ndihmë për të evidentuar disa problematika. Në rastin e lëkurës normale, kur e mbajmë në distancë rreth 10 apo 30 cm larg lëkurës, ajo jep një reflektim në ngjyrë blu. Në rastin që kemi një lëkurë të yndyrshme, gjatë këtij ekzaminimi, ngjyra në sipërfaqet e lëkurës mund të jetë me njolla të verdha që tregon prezencën e yndyrës, ose kur është lëkurë thatë, që është një problematik tjetër prezente gjatë stinës së dimrit, lëkura duket në ngjyrë blu, por me pika të kuqe. Gjithashtu, kjo llampë na ndihmon në diferencimin edhe të patologjive të tjera, siç janë myku i lëkurës. Si dhe për njollat e lëkurës, njollat e bardha, për të diferencuar nëse kemi të bëjmë me njolla të tineas, që është një situatë, një dermatofitoze e lëkurës, apo të njollave të vitiligos, që është mungesë absolute e pigmentit në një zonë të caktuar të saj. Krahas ekzaminimit të fytyrës apo të zonës të cilën paraqet si problematik pacienti, duhet të ekzaminojmë edhe zonën e skalpit dhe trupin në varësi të problematikës që dyshojmë. Zakonisht dermatiti seboreik bëhet më i dukshëm në pjesën e kufirit ndërmjet lëkurës dhe skalpit.
Ne mund të ekzaminojmë çdo element që vëmë re në lëkurë dhe sidomos kur pacienti na referon për element të rinj, siç është një nishan që pacienti më referon se është faqur kohët e fundit, na unë do të kryej një ekzaminim me dermatoskopi. Dermatoskopia është një aparat i cili konsiston në një lente zmadhuese që na e zmadhon imazhin 10 deri në 30 herë, duke e parë në një sipërfaqe më të madhe, por edhe më në thellësi, duke vënë re shtresat e thellë. Kemi fotografuar imazhin me një pamje të zmadhuar. Këto pamje mund t'i ruajmë në kompjuter dhe t'i ekzaminojmë në mënyrë të mëtejshme. Duke i parë, akoma më qartësisht në këtë moment, por edhe për t'i ndjekur në një etapë të dytë, pasi shikoj një nishan të çrregullt i cili kërkon një ndjekje të mëtejshme. Ky është nishani i ri që më referove. Në dermatoskopi kjo është pamja. Diametri i nishanit është 1 mm, konturat e tij janë të çrregullta në një pjesë të nishanit po ta vësh re, pra nuk ka formën e rrumbullakët në të gjithë madhësinë e tij. Nuk duket problematik për momentin, megjithatë, pas 6 muajsh ne do ta kontrollojmë sërish këtë nishan dhe të tjera që mund të dalin. Do tregohesh i vëmendshëm. Ndërsa për sa i përket pjesës së lëkurës dhe asaj çfarë ekzaminua, do marrim mjeki medikamentoz. Do të vë një larës për fytyrën, me qënë se më the që më yndyroset. Mundohu të arruash lëkurën ndaj të ftohtit dhe të bësh një ushqyerje të mirë. Do shihemi pas 3 javësh për një kontroll, se si ka qenë ecuria e mjekimit. Urdhëro. Faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim. Por si ndikon ushqimi dhe ushqyerja për të pasur një lëkurë sa më të shëndetshme? Cilat janë disa nga ushqimet që na ndihmojnë për të pasur një lëkurë sa më të freskët dhe cilat janë disa të tjera që e dëmtojnë atë? Për më tepër, le të ndjekim dietologen Anila Kalleshi, e cila vjen me disa këshilla për ju. Thuaj që sytë janë pasqyrë e shpirtin dhe lëkura është pasqyrë e shëndetit tonë. Në fakt, për të pasur një lëkurë të shëndetshme, natyrisht ajo fillon që në mënyrën në si ne ushqehemi. Është shumë e rëndësishme për të marrë vitaminat dhe minerale që i duhen organizmit. Një përbërje fantastike ndoshta e marrjes së vitaminave për një lëkurë të shëndetshme do të ishte vitamina A në formën e beta-karotenit, vitamina C e cila ndihmon mjaft mirë në prodhimin e kolagjenit, seleni, zinku, vitamina B6, B9, të cilat janë përsëri shumë të mira për të ruajtur membranën tonë qelizore nga dëmtimet e rrezeve ultraviolet, dhe një sër mineralesh të tjera. Në fakt, kur kërkojmë të gjedhim ushqime të shëndetshme, duhet të kemi parasysh që ka edhe ushqime të pashëndetshme. Për të marrë burimet më të mira të këtyre produkteve, le të shohim të më poshtë. Do preferoj salmonin, i cili është një burim i shkëlqyer i acideve yndyrore omega-3 dhe omega-6. Për salmonit edhe peshqit e tjerë natyrisht janë të mrekullueshëm, duke friduar me sardele dhe me peshqit e ujërave të ftohta. Gjithashtu, shumë i mirë si produkt është avokado. Shumë shpesh ne kemi parë avokadon përpara fytyrës së një femre shumë të bukur, e cila simbolizon ndoshta atë bukurinë femrore të lëkurës së shëndetshme. Vitamina E, e cila përmban, është përsëri një aleat shumë i mirë i lëkurës. Gjithashtu, lakërishtet janë një tjetër produkt, brokoli, lule lakrat dhe produktet e tjera të kësaj familje janë përsëri një mbrojtje shumë e mirë. Në sajtë vitaminës C që përmbajnë me shumicë, domatja është një tjetër produkt i shkëlqyer, përmban likopenin, përmban beta-karotenin, përmban vitaminën C, pra janë aleat përsëri të mrekullueshëm. Kështu që maskat me domate njihen tashmë, por ato sidomos që kanë probleme ndoshta me porët e lëkurës, një maskë me domate do ishte perfekte. Rrushi përmban resveratrolin, një antioksidant shumë i fuqishëm i cili na ndihmon në luftën kundër plakës së lëkurës sonë. Gjithashtu frutet e thata janë një burim shumë i mirë i acideve yndyrore omega-3 dhe omega-6. Po të shikojmë tim brasës kurizit tim, janë një sër produktesh të cilat janë të thata, të cilat në ndihmojnë mjaft mirë, sepse vlera e antioksidantëve që ndodhet në këto frutat e thata është më e përqendruar dhe në sasi më të lartë. Le të kemi parasysh ndoshta dhe produktet e tjera, duke filluar tek arra, është një produkt me acide yndyrore omega-3 dhe omega-6. Gjithashtu, specat jeshilëve të kush janë një burim fantastik i vitaminës C dhe ndihmojnë mjaft mirë sepse përmbajnë dhe beta-karotenin, pra vitaminën A, e cila në organizmin tonë konvertohet në beta-karoten.
Dritat integrale janë një tip burimi i selenit, i cili është shumë i rëndësishëm dhe magnezit për të pasur një lëkurë të shëndetshme. Por çfarë duhet të kemi parasysh njerëzit që nuk duan të kenë probleme me lëkurën e tyre? Që të kesh një lëkurë të shëndetshme mjafton të heqësh disa vezë nga disa ushqime të cilat janë të dëmshme. Persona që kanë probleme sidomos me akne, duhet të kemi parasysh që nuk duhet të konsumojnë shumë produktet e bulmetit. Gjithashtu, persona të cilat po kanë probleme ndoshta me aknet, duhet të kemi parasysh që nuk duhet të konsumojnë fast food-e, ushqime të skuqura, nuk duhet të konsumojnë ushqime të dhjamosura shumë, pra të shmangin të gjitha yndyrat me origjinë shtazore dhe kryesisht blumrat e përgjësuar. Për një lëkurë të shëndetshme, këshillohen të konsumohen dritat integral për të marrë selenin, magnezin dhe kompleksin e vitaminave B. Gjithashtu duhet kemi parasysh që karota është një tjetër burim fantastik dhe i shkëlqyer për të marrë ushqime të shëndetshme për lëkurën tonë. Gjithashtu duhet kemi parasysh dhe çokoladën fondente. Shumë shpesh fitet shumë keq për çokoladën. Naturisht, kjo e penalizon ndoshta falë sasisë e yndyrnave dhe të qumshtit që përdoren në të, por nëse ne përzgjedhim një çokoladë fondente me sa më shumë kakao, kakaoja është një antioksidant shumë i mirë për lëkurën tonë, kështu që do na ndihmonte mjaft mirë për të parandaluar format tona trupore dhe për të parandaluar ndoshta edhe plakën e lëkurës tonë. Rikthehemi sërish në studio me doktor Shirena Savoj Orgashi, pasi ndoqëm mënyrën e ndërtimit të lëkurës, rolin e saj dhe problematikat, ne do të rikthehemi me një pyetje nga publiku jonë i cili është interesuar sidomos tek pjesa e nishaneve. Babai im, 50 vjeç, ka një nishan në fytyrë, në formë të rumbullakët, por ka disa kohë që nishani ka rritur për masat, ndryshuar formën dhe i kryet. Çfarë duhet të bëj? Cila është këshilla që duhet i japim? Në këtë rast patjetër që është e domosdoshme një vizitë nga afër tek mjeku dermatolog, sepse çdo ndryshim i tillë mund të jetë një shenjë alarmi për le të themi një shenjë alarmi për të diagnostikuar ndoshta një patologji tjetër e cila duhet trajtuar dhe ndjekur nga mjeku specialist. Të drejtohet tek mjeku dermatolog dhe aq më tepër mendoj që është e nevojshëm një lloj ekzaminimi që ne e quajmë dermatoskopi, me anën e të cilit ne shohim element të vegjël që nga vazat e gjakut, struktura e pigmentit të një lezioni apo të një nishani për të bërë një diagnostikim më të saktë të patologjisë. Por është e rëndësishme që të drejtohet tek mjeku, pra nuk mund të them të përdori një krem hidratues apo diçka tjetër. Edhe vizitë drejt për drejtë. Po patjetër. Doktor, çfarë janë nishanet? Si krijohen ato? Çfarë kujdesi duhet kemi për nishanet në trupin tonë? Nishanet janë disa elemente ose lezione në lëkurë, të cilat janë pjesë normale e lëkurës. Në shumicën e rasteve ato janë dhe të lindura, pra që lindin me vetë personin, ose që krijohen kryesisht gjatë viteve të para të jetës. Është normale që të kemi krijim dhe shtim të nishaneve gjatë viteve të para të jetës. Njëkohësisht kemi shtim të tyre edhe gjatë disa periudhave të jetës, janë adoleshenca, por njëkohësisht edhe shtatzania. Shpeshherë shikojmë femra të cilat gjatë shtatzanisë drejtohen tek mjeku për shkak se referojnë jo vetëm shtim të nishaneve të reja, por njëkohësisht edhe rritje në përmasa të tyre, e cila në këtë rast kjo është pjesë normale, le të themi, e ndryshimeve fiziologjike gjatë shtatzanisë. Po lythat çfarë janë, si krijohen ato? Lythat janë disa rritje të vogla në lëkurë. Disa njerëz i quajnë si mishi huaj, si riq apo si lyth, të cilat kanë një tendencë genetike për të zhvilluar familjare, shpeshherë vëmëre që pjesëtarët e së njëjtës familje mund të kenë, dhe kryesisht lokalizohen në zonën e qafës, në zonën e plikave, pra të palosjeve të lëkurës, poshtë gjoksit, në sqetulla. Ishtë më shpesht si patologji të personat që janë obez ose të shëndetshëm. Në shumë raste lythat janë shpesh si tendencë genetike, si një predispozitë genetike, por ka dhe raste kur ato shkaktohen nga një virus, human papilloma virus, dhe ka natyrë virale, dhe në këtë rast janë jo vetëm kanë tendencën të përhapen në lëkurë në të njëjtin person, por njëkohësisht u transmetohen edhe pjesëtarëve të tjerë të familjes. Jo domosdoshmërisht flasim për personat që kanë lidhje gjaku, se në këtë rast është një tendencë genetike, por mund të ketë edhe një transmetim direkt nga njëri person në tjetrin. Lythat nuk mbartin një risk në vetvete, kanë një natyrë benigne, por estetikisht nuk janë të këndshëm, le të themi të kënaqshëm për syrin. Patjetër unë gjithmonë e shoh lëkurën të lidhur, jo, një lëkurë e shëndetshme është gjithmonë dhe një lëkurë e bukur. Dhe në këtë aspekt, lythat, sidomos kur janë me natyrë virale, rekomandohet që të hiqen për arsye estetike, por edhe për të parandaluar përhapjen e tyre. Po njollat në lëkurë, çfarë janë? Si krijohen ato? Dhe si duhet të trajtojmë? Mm-hmm.
Njollat, dhe flas këtu për njollat kafe, që janë njollat më të shpeshta që shohim, janë depozitim në përqendrim më të madh i melaninës. Melanina është pigmenti i lëkurës që formohet nga melanocitet, të cilat janë qelizat që prodhojnë këtë pigment, të vetmet në organizëm të afta për të prodhuar pigment. Pikërisht shtimi i melanociteve në një zonë të caktuar na bën dhe ose na krijon njollat. Njollat janë të formave të ndryshme, ndryshojnë në varësi të depozitimit ose të vendosjes së tyre, nëse janë në pjesën e epidermës, për shembull kemi qukat në këtë rast, ose nëse janë më thellë në derm, dhe këtu kemi për shembull një lloj forme të melazmës, të njollave pas shtatzanisë, e cila është një nga format më të vështira pastaj të trajtimit të njollave. Njollat shkaktohen patjetër nga një predispozit genetike, nga ndryshimet hormonale, dim patjetër maskën ose njollat e shtatzanisë si shuhet, por gjithashtu faktori kryesor që ndikon në shtimin e melanociteve është ekspozimi në mënyrë të pambrojtur në rrezatimin diellor. Po çngjyrosjet e lëkurës, çfarë janë? Si shkaktohen ato? Si duhet i trajtojmë ne? Çngjyrosjet ose depigmentimet janë mungese këtyre lloj qelizave, të cilat thamë në rastin e njollave ishin të shtuara, ndërkohë në rastin e depigmentimeve është mungese melanociteve në këto zona. Kemi disa sëmundje që nga vitiligo, që shpesh në popull njihet me termin mungese pigmentit, e cila është një sëmundje që do e para një analizim të kujdesshëm, sepse vitiligo mund të jetë një lloj shtyse që ne na bën për shembull të diagnostikojmë sëmundje të tjera autoimune, siç janë problemet me tiroiden, tiroiditi Hashimoto për shembull, dhe kam pasur raste të tilla, më vjen një person me vitiligo, duhet të bëjmë në mënyrë të domosdoshme një lloj bilanci, të shohim hormonet e tiroides, pasi mund të fshehë një sëmundje interne, siç e përmendëm më lart që lëkura shpeshherë mund të jetë dhe të na shprehi qoftë edhe si shenjë parë, një sëmundje tjetër të fshehur në organizëm. Por le të shohim lidhur me risit më të fundit shkencore trajtimit e këtyre problematikave. Ekipi jon me gazetarin Armand Pire do të na ndiqë dhe do të na tregojë se si trajtojnë këto lloj problematikash. Për më shumë le ta shohim. Sot kemi planifikuar një ndërhyrje me mjekun kirurg në një paciente e cila para 3 ditësh erdhi në repartin tonë të dermatologjisë me ankesën e pranisë së një nishani në shpinë, i cili ishte rritur shumë kohët e fundit, për 2 muajt e fundit, dhe njëkohësisht një nishan i cili pacienti ja referon që është gjakosur më përpara për shkak të traumave të vazhdueshme. Ndodhet në regionin e shpinës, një vend i cili mund të traumatizohet lehtë. Pas ekzaminimit me dermatoskop, ne vendosëm që të heqim nishanin në mënyrë që të kryhet biopsia dhe ekzaminimi histopatologjik për të qenë më të qartë për natyrën e nishanit. Heqja e nishanit është e shkurtër, sigurisht bëhet në mënyrë të planifikuar, por zgjat rreth 15 minuta. Nuk ka komplikacione, bëhet me anestezi lokale dhe pas kryerjes së procedurës, pacienti mund të largohet për në shtëpi. Pra kryhet në mënyrë ambulatore, në një sallë mikrokirurgjie, nuk është i nevojshëm hospitalizimi, shtrimi në spital apo ditëqëndrimi në spital. Në këto momente po kryhet ekscizioni i nevusit. Paraprakisht është bërë anestezia lokale, injektimi i lidokainës. Ekziston një ide e gabuar tek njerëzit e thjeshtë ose në popull që mos e ngacmoni nishanin ose nuk duhet hequr nishanin sepse ekziston ajo mendimi që patjetër pas heqjes mund të krijohet diçka e keqe. Kjo nuk është absolutisht e vërtetë. Një person mund të vi për të hequr një nishan qoftë edhe për arsye estetike, por përveç indikacionit të mjekësor, pra kur ne shikojmë ndryshime që bëjnë të domosdoshëm heqjen e tij. Kjo është një ide e gabuar, pra. Heqja e nishanit nuk shkakton asnjë tjetërsim të natyrës së tij. Personave në fakt janë persona të rinj, kështu që interesohen edhe për çështjen e shenjës, sidomos ata që vinë për ta hequr nishanin siç tha doktoresha për merak, sepse duan ta heqin për arsye estetike. Kështu që sigurisht tek këta persona, por jo vetëm tek këta, tek të gjithë personat neve përpiqemi që
Basi sigurohemi që procedura nga ana mjekësore është bërë ashtu siç duhet, pra janë siguruar kushtet mjekësore, arsyeja për cilën përhiqet heqja në zonën aqsa që është e nevojshme. Pastaj edhe plaga tjetër sa më estetike, që e për sa më bukur, që të ngelet sa më pak shenjë, varësi të procedurës që është kryer, fijes që është përdorur, llojit plagës, vendit ku ndodhet plaga, për çdo pacient para se dalë merr këshillat e nevojshme për atë se çfarë kujdesi do ketë më mbrapa. Përgjithsisht duhet të ruhen nga rrezet e diellit, sepse për çdo plagë rrezet e diellit janë të dëmshme dhe për lëkur normal janë të dëmshme, mendoj për plagën. Plus që ka krema specifik që i jep doktoresha. Po ta vëmë re, kjo plagë tash i është shqepur nga brenda, s'ka as pengje që duken nga jashtë, duket thjesht një vizë holl, e cila me kalimin e kohës zhduket edhe kjo. Pra kjo ishte e gjithë procedura, një procedurë e shpejtë, është me anestezi lokale, siç tham, gjatë procedurës nuk ndihet dhimbje dhe pacientja mund të shkojë në shtëpi. Do t'i përshkruaj një krem për lëkurë dy herë në ditë për 7 deri 10 ditë dhe ne do të lëm takimin e radhës bashkë pas rreth 7 deri 10 ditës kur të jetë gati përgjigja e biopsisë. Rikthehemi në studio në pjesën e tretë të emisionit, pak më përpara ne ndoqëm lidhur me problematikat e lëkurës, njollat e lëkurës, çngjyrosjen apo degpigmentimin e saj. Doktore Shirena, kur duhet të shqetësohemi ne lidhur me këto probleme, lidhur me nishanet apo çngjyrosjen e lëkurës? Duhet të shqetësohemi gjithmonë ose çdo njeri duhet të shqetësohet kur vëre elemente të rinj të pigmentuar ose jo në lëkurë. Pra një nishan që nuk e ka vënë re më përpara dhe që mendon që është i ri. Pasi sigurisht tash mund të kemi nishane të reja gjatë jetës, por probabilisht ky mund të jetë edhe një fillesë e një kanceri të lëkurës. Kështu që i takon. Është kanceri i lëkurës. Kanceri i lëkurës është le të themi sintetizimi në mënyrë të pa kontrolluar i qelizave të cilat janë të ndryshuara në genom, i qelizave të këqija le ta themi. Dhe nga fillesa se nga cili lloj qelize marrin formën ose fillesën, kemi disa lloj kancerash pastaj të lëkurës, nga të cilët më të shpesht janë karcinoma bazocelulare, karcinoma spinocelulare dhe melanoma pastaj që besoj teleshikuesit duhet ta kenë dëgjuar, pasi është kanceri më agresiv i lëkurës, por njëkohësisht është kanceri që prek moshat e reja dhe që shoqërohet me një mortalitet të lartë. Doja që t'i vija theksin jo vetëm shfaqjes së lezioneve të reja, e cila do të jetë shenja e parë dhe patjetër e padiskutueshme që duhet ta drejtoj pacientin tek mjeku, por njëkohësisht ndryshime të tilla të nishaneve, si ndryshime në konturin e nishanet, nga i rrumbullakët merr një formë të çrregullt, ndryshimi i le të themi kemi një ABCDE në fakt që na shërben neve për t'ia shpjeguar më mirë pacientëve, po dhe pacientëve vet ose çdo individi që na ndjek për ta kujtuar më mirë. A-ja është për asimetrin, pra nëse shohim lezione që janë asimetrike, dy gjysmat e një lezioni nuk janë të barabarta me njëra tjetrën. Borders shkon për kufi jo të rregullt të nishanit ose të lezionit. C-ja shkon për kolorimin ose për ngjyrën. Kur kemi ngjyrë të çrregullt, praninë disa lloj nuancave në të njëjtin nishan, pra kafe, e zezë, blu, gri, por njëkohësisht edhe ndryshimi i ngjyrës përgjatë kohës. D-ja shkon për diametrin, lezione mbi 0.6 cm, pra mbi 6 mm, përbën një risk që duhet të drejtohemi tek mjeku për t'i ndjekur në mënyrë të rregullt. Dhe pika e fundit që është E-ja është evolimi, pra ndryshimi në kohë i secilit prej këtyre përbërëse ose karakteristikave të nishanit, duhet na bëjt të drejtohemi tek mjeku në mënyrë urgjente. Po melanoma çfarë është? Pse ka këtë emër? Melanoma quhet kështu sepse është tumor malinj i qelizave që krijojnë pigmentin, i melanocitëve. Prandaj edhe quhet melanom. Melanoma mund të lokalizohet në lëkur, por mund të lokalizohet edhe në mukoza dhe në traktin tretës. Pra mund të jetë për shembull në konjunktivën e syrit ose në mukozat e gojës. Të organeve genitale gjithashtu, dhe këtu doja ti më shoja, pasi është ekziston një lloj tabu dhe nuk është e lehtë të vish tek mjeku për të ekzaminuar, por kemi pasur edhe raste të diagnostikimit të melanomave në organet genitale. Kur quhet kanceri i lëkurës i patretueshëm apo me një dekurs negativ? Dy kancerat e parë që përmenda, bazocelular dhe spinocelular, kanë një le të themi shkallë trajtimi të kënaqshme. Bazocelulari nuk jep pothuajse asnjëherë metastaza apo përhapje në organizëm,
Kështu që i vetmi kufizim në atë rast është kur ndodhet në pozicione të cilat janë të vështira për të operuar, shumë afër syrit, dhe për këtë arsye dua që të ngre këtu zërin sepse lezionet që janë shumë afër syrit duhet jo vetëm të ketë një shpejtësi të personit për të ardhur te mjeku, por edhe mendoj një menaxhim të menjëhershëm nga ana e mjekut, jo të lihet në ndjekje kur janë lezionet të vogla dhe jemi akoma të paqartë për diagnozën, sepse pastaj bëhet e pamundur ndërhyrja në kufi të pastër, pra heqja në kufi të pastër e këtij lezioni në mënyrë që të quhet e shërueshme, pasi ky lloj kanceri është 100% i shërueshëm nëse hiqet në kufi të pastër. Ndërkohë që kanceri spinocelular ose ka një lloj tendence që t'japi dhe metastaza në rastet kur është i zhvilluar ose varet edhe nga lokalizimi. Ndërkohë që melanoma pastaj quhet e patrajtueshme ose pashërueshme në momentin kur ajo ka arritur t'japi metastaza të largëta. Kështu që është shumë i rëndësishëm diagnostikimi i hershëm, sepse nëse një lezion i tillë diagnostikohet herët, quhet i shërueshëm. Por njëkohësisht, duke qenë që ndryshimet janë kaq të vogla, melanoma mund të jetë në një pozicion jo mirë të dukshëm nga vetë individi në shpinë. Është shumë i rëndësishëm kontrolli periodik, çdo 6 muaj deri në një vit, i nishaneve dhe i gjithë lezioneve të tjera të pigmentuara, pasi një person nuk mund të dinë nëse është nishan ose melanom, prandaj është e rëndësishme që të bëhet vizita tek mjeku dermatolog, qoftë me sy të lirë, me lup apo dhe me dermatoskop me këtë teknikë që e përmenda më sipër. Por se sa e rëndësishme është si mund të diagnostikohet kanceri i lëkurës, kur duhet ta trajtojmë, ne kemi qenë pranë Spitalit Amerikan me ekipin ton, gazetari Armen Piro, por më shumë do të na njoftoj lidhur me këtë ecuri. Le ta ndjekim. Me një herë, sa po vjen fragmenti i lëkurës bashkë me nishanin, ne bëjmë atë në fillim ekzaminimin makroskopik me sy të lirë dhe përcaktojmë të gjitha karakteristikat që shifen edhe në dermatoskop. Mallësinë e tumorit, simetrinë, ndryshimin e ngjyrës, shumë karakteristika që duhen për të diagnostikuar apo jo, ose përjashtuar një melanom. Më pas, duke pas një protokoll kampionimit, i themi, duke e kampionuar materialit si pas një protokollet të caktuar, ne do kalojmë në procedurat laboratorike për ta parë në mikroskop. Mbasi kalojmë në procedurat mikroskopike, ne duhet të studiojmë aty nëse kemi të bëjmë me një nishan të thjeshtë, siç janë fatmirësisht shumica nishaneve në trupin e njeriut, apo kemi të bëjmë me një nishan i cili është displazik, do të thotë një nishan që ka sapo ka filluar të transformohet, apo transformimi është më i avancuar apo është shumë i avancuar si transformim por pa u kthyer në melanom, apo kemi të bëjmë me një melanom. Është shumë e rëndësishme dhe shumë kritike të gjendet kjo pikë e transformimit të nishaneve nga ajo që quhet displazi e lehtë, e moderuar ose e rëndë në melanom, pasi ndryshojnë komplet trajtimi i këtyre dy lloj patologjive dhe për pacientin që ka një melanom hapet një etapë e jetës jo shumë e lehtë dhe e vështirë në mjekimet që bëhen gjatë gjithë jetës së tij. Prandaj duhet të kemi një diagnozë matematikisht të sigurt. Duhet të kemi parasysh në fillim luftimin e një mentaliteti që është në popullin tonë që mos ta prekim nishanin dhe ta lëmë atë në ecurinë vetë normale. Kjo vlen për të gjitha tumorat malinje apo benigne. Duhet të jetë mjeku ai që të thotë lëre ose jo. Dhe këtu ne në rastin konkret kemi në rastin e një zotërie i cili është diagnostikuar me një melanomë, një tumor malinj të lëkurës, i cili ka diametra rreth 2 cm në trashësi. Dhe po ta vëmë re këtu, kjo pjesa këtu është pjesa që është rritur mbi lëkurë, pjesa prej këtu deri këtu është pjesa që zhytet, janë rrënjët në lëkurë, nën lëkurë. Pra, të themi është pjesa që nuk shifet nga icebergu i melanomës. Prandaj është shumë e rëndësishme që ky lloj tumori nuk lind për një natë, nuk zhvillohet as për një natë, as për një javë, as për një vit. Ky do vite për tu. Dhe është një neglizhencë vetë pacientit për tu paraqitur te mjeku dhe për ta heqë me kaq vonesë. Kështu që ne do ta ekzaminojmë këtë tumor dhe do përcaktojmë të gjitha ato parametra që thamë Breslow, Clark, invazion angiovaskular, limfatik, inflamacionin perineural e kështu me radhë. Në mënyrë që pacienti të shkojë tek onkologu dhe të gjykohet nëse do e hiq, do bëj një operacion tjetër për heqjen e gjendrave, do bëj çfarë lloj mjekimit, në mënyrë që pacienti të ketë jetëgjatësinë maksimale.
Kemi rastin e këtij tumori, i cili duhet të diagnostikohet, dyshohet shumë për melanom. Shifen qeliza të vogla me ngjyrë blu, diku trumullaka, diku në formë trekëndshi, me shumë mitoza, i themi ne, ose figura ndarje, e tregojnë qeliza që janë malinje dhe infiltrojnë dhe janë zhytur deri në indin dhjamor të nën lëkurës. Pra është një tumor i avancuar. Për ta diagnostikuar në mënyrë matematikore, ne duhet përdorim edhe ekzaminime të tjera, siç është imunohistokimia për rastin konkret. Dhe ne kemi përdorur një antikorp që quhet Melan-A, dhe që përdoret në të gjithë botën për të diagnostikuar melanomat. Ngjyra kafe tregon reaksionin midis të antikorpit, dhe kur del ngjyra kafe tregon që është pozitive ndaj këtij antikorp dhe tumori është pikërisht melanom me qeliza të vogla në rastin konkret. Më pas, ne do ekzaminojmë thellësinë, do ekzaminojmë është futur apo jo në enë të gjakut, në enë të limfatike. Këtë tumor, sa ka indeksin mitotik, do bëjmë ekzaminimet e biologjisë molekulare dhe të imunohistokimisë, por të imunohistokimisë për atë mutacionin BRAF, në mënyrë që pacienti të shohim nëse do përfitoj nga një mjekim me preparate të veçanta, që janë prodhuar ENKAS për këtë lloj mutacioni, BRAF-i. Dhe pacienti në bashkëveprim pastaj me onkologun do të ndiqet përgjatë viteve të jetës vetë. Është shumë thelpsore që të dihet nga të gjithë pacientët, nga të gjithë njerëzit, duke përfshi edhe vetveten tonë, që të vetë edukohemi për gjetjen e nishaneve të dyshimta dhe që duhet të hiqen në kohën e duhur. Mund të vetëm në këtë mënyrë është mënyra më e sigurt për të shpëtuar nga melanoma. Kuptohet që të gjitha nishanet që hiqen duhet të diagnostikohen me biopsi. Si dhe duhet të kemi parasysh që nishaneve kur mos të përdorim teknika ngrirjet ose djegje që mund përdorë ndonjë një dermatolog apo ndonjë mjek popullor. Melanoma është një tumor që ke shansë për ta mjekuar një herë në jetë dhe nuk të falë. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit me doktoresh Irena Savoj Orgaqi, mjekë dermatologe e cila deri më tani na trajtoi disa nga problematikat kryesore të lëkurës tonë. Ne na kanë ardhur disa pyetje lidhur me këtë temë, por më shumë doktoresha unë dua t'ju bëj një pyetje, sepse informacioni i parë që kërkohet të dihet është si mund të marr informacion se cilat janë produktet për kujdesin e lëkurës dhe që të cilat unë duhet i përdor. Përzgjedhja e produkteve për përkujdesjen e përditshme të lëkurës varet shumë nga tipi i lëkurës, por njëkohësisht edhe nga problematika që një lëkurë mund të paraqese. Pra një lëkurë e yndyrshme duhet që të ketë një larës i cili arrin të pastrojë më mirë yndyrën, le të themi është pak më agresiv, ky pak më përtharës, mund të jetë në formë gjeli ose në formë shkuma, dhe preferoj më mirë larjen me ujë. Dhe pastaj përzgjedhja e një produkti hidratues, i cili tham duhet të jetë pjesë e mirëmbajtjes së çdo lëkure, hidratuesi duhet të jetë në formë të lehtë, të mos jetë shumë i yndyrshëm, në formën e një kremi të trash, por mundësisht të jetë në formën e një xheli ose xhel kremi. E kështu me radhë, në varësi të çdo tipi lëkure ne përzgjedhim produktet e sakta. Është shumë e vështirë ndonjëherë që një individ të zgjedhë vetë produktet e vet ose të kuptojë eksaktësisht tipin e lëkurës. Në këtë rast e fare mirë mund të drejtohet tek mjeku dermatolog më i afërt që të marrë rekomandimet më të mira nga mjeku specialist. Duke qenë se ne jemi në fund të emisionit, a kemi ndërgjegjësim për kontrollin e lëkurës që duhet të bëjë çdo kush prej nesh? Po, unë mendoj që kemi një lloj ndërgjegjësimi i cili ka ardhur duke u rritur gjatë këtyre viteve. Prandaj e them këtë gjë me kënaqësi. Mendoj që duhet të ishte akoma më shumë. Por vërej që gjithmonë më tepër është rritur ndërgjegjësimi në popullat, qoftë edhe nëpërmjet mesazheve që media përcjell, nëpërmjet intervistave me mjek,
edhe bisedave në studio, njerëzit janë më të ndërgjegjësuar edhe është shtuar numri pacientëve që na vijnë në bazë të përditshme për të thjesht me idenë do bëj kontroll të lëkurës dhe kontroll të nishaneve. Pra jo patjetër domosdoshmërisht drejtohet tek ne për një problem madhor, por vjen për kontroll të një lëkure e cila në dukje është e shëndetshme. Dhe kjo është gjëja më e mirë. Dhe kjo është Rena, ju falenderoj që ishit me ne sot në studio për gjithë informacionin e shumë vlerë që na dhanë në këtë ditë të ftohta dhe për rëndësinë e kujdesit ndaj lëkurës. Të dashur teleshikues, emisioni të sotëm i ka ardhur fundi. Për të gjithë ju që nuk patët mundësi të na ndiqni, do të shihni ritransmetimin ditën e diel në orën 13:35. Po gjithashtu, për të gjitha pyetjet që keni lidhur me problematikat tuaja, drejtohuni për rrjeteve tona sociale dhe ne do t'i trajtojmë ato në çdo temë që trajtojmë që kemi mjek të ftuar këtu. Por gjithashtu, pa haruar dhe nismën që emisioni Hipokrati ka marrë së fundmi, për të gjithë ju të cilët nuk keni patur mundësi për të patur një zgjidhje të problemit tuaj shëndetësor për arsye nga më të ndryshme, drejtohuni rrjeteve tona, emisionit ton, dhe ne do të jemi këtu për të dhënë një zgjidhje sa më të mundshme dhe më të mirë për të gjithë ju dhe një shëndet sa më të mirë. Bashmiru takofshim javën e ardhshme. Faleminderit.